bugjet, po më shumë se 5.9 investime kapitale, të kemi investime për 47.263 euro, me ndoj që të kanë se nuk është në rajtë. Nuk është në rajtë, për asyë se kërkesat e qëtarëve të shumë. Ato janë duke të dhonë nga infrastruktura, pasaj arsimi, shëndetësia, ujësia, gjelbrimi, mbrojtja e ambientit e tjera e tjera, sporti, kultura e tjera. Dhe mendoj që një investim ka që vogën në 4 mujor, të regon që të rria punonit duhet të analizon mirë, duhet njërë për gjithmonë të në bjerë një plan program, në një që të kemi të trajmonë, dhe mendoj që mungesa një plan programit e bënd që të kemi një investim ka që të vogën. Pra, për 5 milion, të kemi investim e 47.263 euro, mendoj që nuk është për të mburu masë për të pasur për nërë. Mi që thate, në këtë investim a përgjime për 3 milion, e 318.646 euro, në ratë se jim në detale dhe shojmë shvenzimet, kemi përgjitën për të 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 të